Shumë kohë më parë, gjenerata e parë guximtare me burra dhe gra hodha themelet për botën shinopi. Ata besuan dhe dërguan shpresa për ëndra që kishin për të ardhmen. Dhe ata që patën besim në ëndrat e tyre, gjithashtu jetuan me bindje dhe shpresë. Dhe shpresa e zjarrt vazhdoi të shpërthente. A mundeni ju të dy të ngrini babin nga gjumi? Sigurisht! Babi është ende në gjumë? E po, të rriturit kanë shumë përgjegjësi. Babi, sjo! Babi, sjo! Babi, mëngjesi është gati! Sjo pra! A? Ti e ende aty? Teknikat e tua të lezetshme nuk do të hyjnë në punë. Kështu që mos u lodhkat. Shiko dhe mëso. Të thash që... Jo, o gjumash! E shikon? Faleminderit për ushqimin. Me shëra fjala, a nuk është sot dita që ti do bëhesh një Hokage? Përse nuk ngrihesh vetë një herë? Po shkoj që të zgjerr një veshje formale. Pra nuk është ende gati? Më falë Naruto, me sa duket, gruaja e cila po meret me veshjen është shumë menaze. Kjo menaxhe ka material sikur ta kesh bekë gat. Kam tanë jetë që punoj kështu sa pasher hajë kësaj pune, ja rapi. Ajo ka qëndisur veshjet për çdo Hokage gjatë gjithë viteve që ka punuar. Dhe faktikisht, ajo donte ta bënte në mënyrë të përsosur. Por më thanë që nuk po të mbaroj deri në minutën e fundit. E vërtet, nuk ka për të mbaruar në kohë, për fajin e mjeshtër Kakashit. E kuptoj. Pra do të na marri pa kohë, ha? Un do të shkoj tani që ta marr. Unë nuk mundem t'ja dalë në kohë, kështu që përshkoj njëherë drejt e gvendje. Kështu që i dashur, shko ti si filli me fëmijët. Në regull. Baroni sa më shpejt, ju të dy. Në regull! Përshëndetje! Shumë faleminderit. Aha. Ja dola fix në kohë. Jam shumë kurioztare të di se si do duket Naruto me këtë. Më falni që ju kam lënë në pritje. Hey, Hinata! Naruto, ku ndodhet? Tash më po afron koha e ceremonisë. Burime ende nuk ka ardhur këtu? Jo. A mos i ka tepruar pak me festën dje? Jo, në asnjë mënyrë. A mund ta marrësh këtu? E, po. Unë po shkoj që të kontrolloj. Nuk po shoh gjë në Terezi. Në fakt, jo. Hej, le të shkojmë tani, fëmi. Jo, mos lë me një herë. Në asnjë mënyrë, ti do të lodhesh dhe më pas nuk do të jesh në gjendje ta mbash. Kështu që më mirë je në shtëpi Arushin, tani. Të gjithë do të jenë atje, kështu që nuk kam ndërmontem dadoja jote duke u kapur në përkëpucët e mija. Se për të të gjesh, ajë në t'i lesetëm! Mja të anime këtë Qfar të dorë. Qfar po ka tranos një u të dy? Ma jepa! Kjo është një ditë rëndësishme për babajnë tuaj. U macaron në herbat. Tani li Arushin është të pitë se do të bërë si atë ditë dhe nuk kam ndërmontem. Ej, ju të dy! E shë, bali po na thëre tani. Jo. Dalo së thëni jo. Duhet të shkojmë tani ose për ndryshe do të vënohemi fëmijë. E po, ka ishe pati. Ha? Më vjen kesh, por nëse nuk do t'a kapni ma shtu Arushin, nuk do të... Ha? Janë të njëta aty si të mamet. Ha? Qëpar? Ha?
Oh, so bravo! Boruto! Ba, babi, Himawari më duket se ka kaluar nga mendorja. Ajo është bërë shumë e fort. Byakugani, po qa dreqin po dodhë këtu më? Oh, ajo po vjen! Lo, po, po. Mjafto grinda ty të dy tani! Ti kërën mu në chakra! Sorry, da. Cho-cho. U bë kom, apo jo? Vë pas që nuk është e mirë. Në të vërtet, kjo ushqim është kaqësisëm dhe shumë i veçantë. I përshtatet shumë shijestime, në fakt. Po e ndaj një? Por vetëm me ty, nëse ti do, meri një sarada. Me jo nuk ka gjë, shumë faleminderit. Ku e kam mendjen unë dhe ku e kam mendjen kjo lupsja. Gjithsesi, shpresoj që ata të mbarojnë thëm shpejt me këto. Për drek unë isha në... Por, nuk është se më interesojnë shumë gjitha gjyrat e Hokages. Se po vënohet ka shumë Naruto. Kjo nuk është as pak mirë, ai me siguri që nuk do ta arrijë në kohë. E po mirë, nuk kemi zgjidhje tjetër. Hey, Konohamaru. A? Uroj të jeni mirë që të gjithë ju. Tani do të filloj me Shpallin e Hokagut të 7, unë, Kakashi Hatake, Hokage i 6, kam për të drejtuar këtë ceremoni. Në rregull, le ta sjellim tashmë Hokagen e 7 këtu lart bashkë me ne. Burri i cili do të bëhet tani Hokage i 7. Burri të cilit ju e njini tashmë. Naruto Uzumaki. A i me të vërtet ja doli? Të vërtet? Ka ndonjë që nuk shkon? Jo, si është po mendoja se është fikë si a i. Naruto, jesa me vështirë, vetëm sa po ka filluar. Unë e di që do t'ja dalësh. Faleminderit! Faleminderit! Ju e dini, apo jo? Dreqi... Ma vjen shumë keq, Naruto. Por unë do t'a heq këtë disi me gjusën tim transformuas dhe do t'a mbaroj këtë mashtrim që po i bëj të gjithve. Naruto! Naruto! Që për ndodhi? Ha? Shisë këtë dëmtim në qakrën e ti. Pra ndaj nuk doli a i gjithë ditën. Por kush e bërë qithë këtën? Babi ra në tokë vitë me një goditje. Një paralizë gjumë si ajo. Babi nuk mund të grijet kur. Kështu që do të bëjt diçka. Nuk ma priste kur mëndja që Himawari do të ishte kreshe rezikshme. Ku bëhet me nerva, o? Vëllaçko... Nga sot të tu që nuk do e bëj kur me nerva. Kjo është ideja jote që të luajmë hapa-dolapa? Ku ndodhesh? Nuk po të gjej dot. Vëllaçko... Një shënim të vogël. Byakugani të lejon që të shosh për te gjërave që ke përpara.